Nësuar vizita në Beograd si që ishte para partë në njështet e inten, Jahjaga për mes një postimi në rrethin social Facebook, ka reaguar në dhe ndalimit të hyrës sësaj në Beograd duke cilësuar të parësyshëm. Ishë prezidentja Jahjaga është eftuar të marrë pjesë në festivalin Mirë Dita Do Bardan, i cili po mbahet në Beograd për të promovuar librin Duhet të të libri kujtimeve me tregimit të, të grave që kam përjetuar dhunë në luftën e fundit Kosovës. Promovimi është para bëhet të premten më dy qërëshor në cendrën për dekontaminimin vendin kulturor. Festivali ka njësur të mërkurën brëma më 31 maj dhe është penguar përkosisht nga njëzet të pjestar të revizjes e ekstreme djathist të Zavetnici. Ministra për dialog e qeverisë e Kosovës në largime, Dita Tahiri, ka njëftuar bashkimin e Europian për të ndalez, duke theksuar se me këtë akt refuzimi, Servija ka shkelur marveshën e Bruxellit për lirin e revizjes dhe atë për vizita zyrtare midis dy shteteve.